A ushqemi me çfarë ham? Tema për ditën e sotme me ekspertin e kimisë molekulare Toni Turi është antioksidantët, rëndësia e tyre në jetën tonë të përditshme. Çfarë janë antioksidantët dhe cilat janë lëngjet që ne duhet i përdorim vazhdimisht, kombinimet të frutave dhe perimeve, të njohura si ndryshe smoothie, dhe sa të rëndësishme janë ato për jetën tonë. Si duhet t'i kombinojmë dhe a ka një formulë eksakte të kombinimit të frutave dhe perimeve, apo vetëm fruta, apo vetëm perimeve, për t'i shoqëruar dhe ato duhet të zënësojnë një vakt apo një mesvakt. Të gjitha këto do t'i diskutojmë sot me Toni Turin. Kënaqësi që erdhët në studio. Mirëmëngjes, Niki, thank you for having me. Si çdo të premte, tashmë jemi mësuar që takohemi me mjekun ton për të dhënë disa këshilla shumë të mira për mënyrën tonë të ushqyerit, për stilin ton të jetesës. Kemi përzgjedhur sot antioksidantë, por përpara se të fillojmë diskutimin ton, do doja që t'ju përmendja edhe një herë këtë makinë e cila është bërë shumë e njohur në popullatën tonë përmes emisionit Vila 24. Bëhet fjalë për këto analizat që dalin për 2 minuta përmes një vale dhe përmes këtij mjeti, këtij aparati, i cili vendoset pikërisht në pëllëmbën e dorës dhe me një presion të lehtë përmes valve ne do të mësojmë gjithçka rreth mungesave në trupin tonë. Pra analizat të cilat janë për 2 minuta dhe gjithçka është falas në numrin që ju shihni në ekran. Toni Turi thot që oferta është deri në fund të marsit, pra keni mundësi që edhe 2 javët e mbetura të muajit mars të mund të bëni këtë kontroll falas për çfarëdo lloj sëmundje për shëndetin tuaj. Deri në fund të marsit kjo aparat është falas. Kontrolloni për të patur një ide rreth mungesave dhe rreth sëmundjeve që u shqetësojnë në organizëm. Shumë faleminderit për mundësinë që jepni publikut ton rreth këtyre këshillave, rreth këtij aparati dhe rreth suplementeve të ndryshme të cilat na mbajnë në kontroll gjithçka. Yeah, it's a pleasure for me to disclose this key information to people. Për njerëzit. After all, I am one of the first person that really has a great interest in health. Ka interes të madh për shëndetin dhe duhet që të gjithë jenë të shëndetshëm. Everyone to be happy. Të gjithë jenë të lumtur. It's everyone's aim in life for optimal health. Që të kenë një shëndet optimal dhe jetë gjatë. Po, në vazhdimisht do të jetë numri në ekran për ata që ende nuk e din se çfarë është kjo makinë e testit të analizave, por sot vendosëm përveç shumë temave të tjera, vendosëm të flasim për disa lista shumë të rëndësishme të antioksidantëve, ushqimet që ne duhet i konsumojmë që pse janë shumë antioksiduese, apo edhe smootheve të cilat do t'i lëmë në fund sepse kemi 3 receta, do të bëjmë një mini cooking show këtu në studio, duke u dhënë 3 receta të mira për tani, për në pranverë dhe për në verë. Më shpjegoni pak rast të parë për orak për këtë tabel shumë të rëndësishme për të cilën duhet kemi shumë informacion, apo jo? Yeah, basically orak is one of those values that have been introduced into the nutrition world. Orak is an acronym for oxygen radical absorbing capacity. Kapaciteti i absorbimit të oksigjenit në trup. Basically, every food that we take in our diets has a degree of orak nivel të content caktuar përmbajtje të orakut. So the idea is to get as much orak as possible in your diets. And the optimal level of antioxidants that we need to introduce into our body on a daily basis is approximately 100,000. 100,000 orak basically means optimal health and longevity. 20,000 is the bare minimum just to survive. And there is a list of this food that you show, if you look at this table. Some of those key food that provide the highest amount of antioxidants. We'll find cloves that are ground. Ground cloves are number one. They've got 300,000 orak contents. Yeah. Well, basically, what that means is 100 grams of ground cloves will give us enough orak to survive through the day. We've got things that we're very familiar with, such as cinnamon. Ground cinnamon is an excellent antioxidant. We get up to 270,000 orak. That's a tremendous amount of orak that goes into your body. Then things that are very familiar here in Albania, like dried oregano. Është oregoni që është në
Shqipëri, e mund ta gjeni në pazar, tumeriku, që është një antioksidant i shkëlqyer, që ofron rreth 150 orak, pak gram tumerik. Acai berry gjithashtu është një ushqim i shkëlqyer. Ose pluri i kakaos. Çokolata është demonizuar për shumë kohë, por kur çokolata është e pastër, pa sheqer, ka shumë antioksidant dhe inkurajoj të gjithë që ta përdorin. Pas ushqimit apo? After food or... Yeah, chocolate is a great food. It can be used as a dessert. It can be used as a little snack if it's unsweetened. And the chocolate bars that is available in the shops has a content of 85% more, 85% plus of cocoa powder. Pra që ka më shumë çokoladë zezë, something that is good because you can be sure that there is very little sugar content in it. Ka më pak sheqer. Cumin seeds also are excellent. Parsley, when it's dried, has a Gjithashtu majdanozi ka një nivel shumë të lartë oraku. The same applies for basil. Dhe kjo është edhe për bazeli gjithashtu. Curry powder is excellent. Është pluri curry gjithashtu. Then we got things like even fresh oregano is tremendous. Ose oreganoni freskët është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Seeds like almonds, ginger grounds, ginger when it's ground, ose gingeri kur është i tharë, farat e kungullit. All of these items are excellent and they should be used on a daily basis. So let's remember 100,000 horak is the minimum that we need for longevity. Pra duhet sa më shumë orak për të patur një shëndet dhe jetë gjatë. In the previous shows we spoke about good food and bad food. Për ushqimet e mira dhe këqija. Then we spoke about why we need to supplement. Se duhet të kemi suplemente. And that's strategy number 2. Then we spoke about the supplementation strategy, how they're available and supplementimit në trupin tonë. Now, the third thing that we need to do with our lives, we need to inject antioxidants every day. Every day we get attacked by bacteria, by air pollution, ground contaminations, all of these go into our food. The antioxidants will basically make sure that the fire that gets started through the gasoline gets extinguished. Nga benzina shuhet. Ka një klasifikim antioksidantët? Dhe më thëmë flasim për rëndësinë e tyre në organizëm dhe ku i gjemë, çfarë përmbajnë ato dhe specifikisht si na ndihmojnë ato për një jetë gjatë dhe të shëndetshme. Yeah, basically antioxidants they come into three key classifications. There are antioxidants which are operating in our body. They come from our food. The top ones that we normally consider as antioxidants are vitamin C, which is very important for absorbing the iron. Vitamin E, which works very well with selenium. It's one of the number one antioxidants that works well for the circulatory system. Për sistemin e qarkullimit të gjakut. Coenzyme Q10. Coenzima gjithashtu. This coenzyme is the battery to our cells. It gives the energy which we measure in electron volt, milli-electron volts. Pra matet me volt. Glutathione is the most important antioxidant. Ioni gjithashtu është një antioksidant. Self-reproduces itself with selenium. Që prodhon selen. Then we got the alpha lipoic acid. Gjithashtu kemi acidet lipoide. And then selenium. Selenium is the king mineral that we need to have on a daily basis. I recommend 500 milligrams a day. The only population in the world that reaches this level is Japan. Kom që përdoret të peq shumë është Japonia. Japonia e përdor shumë dhe është e pasur me selen. And here in Europe we don't even get 100 milligrams a day because of the minerals depletions. So selenium is number 1. Mungesës mineraleve, por seleni është numër 1. We got carotenoids. Karota gjithashtu. These are plant pigments. Këto janë pigmente. They normally work very well as an anti-aging effect on our body. And obviously we all know about vitamin A, beta-carotene, which is extremely important for our vision.
and also for our respiratory and immune system. Sistemin imunitar dhe të frymëmarrjes. Then we've got two proteins which are very important for the eye, lutein and zeaxanthin. Dhe zeaxanthinën që janë për syt. There are supplements that provide these two vital proteins for our vision, and they prevent the degeneration of the cataracts and the macular degeneration. Degenerimin e kataraktit. Lycopene, which is found in cooked tomatoes. And again, astaxanthin, which is a molecule that's very important for your eye sight. And there are supplements that provide these nowadays. The final classification of antioxidants is the bioflavonoids. These are phytonutrients which are part of plants. They're synthesized by plants from the soil, and we've got a long list of them. Obviously, we got the flavonoids for the cardiovascular, asthma, allergies. Quercetin is another anti-inflammatory. Then we got rutin, asparagine, curcumin, which we spoke about, it's part of turmeric. That is very important antioxidants. All of these are inflammatory. And then we got resveratrol, which is part of the grape seeds, for instance. Very few people know about these, and it can be used as an essential oil. And milk thistles is a tremendous anti-inflammatory. And bilberry. So basically, these are the three key antioxidants which we need to inject into our body as often as we can. Nëse kalojmë tani tek përfitimet e grupit antioksidantëve apo të ushqimeve të pasura me antioksidantë, sigurisht që ne do ta kuptonim akoma dhe më mirë se përse duhet i shtojmë dozat apo ushqimet në dietën tonë të përditshme. Ushqimet që kanë antioksidant, pra që janë antioksidues. Si duhet i përzgjedhim ato, si duhet i konsumojmë, disa këshilla të tjera rreth tyre. Obviously, fruits and vegetables are the highest, they have the highest amount of antioxidants, and we should be in 70% of our diet should be based on fruits and vegetables, and the rest should be based on meat, poultry, and dairy products. The reason why the fruits and especially green vegetables primarily are important when they're injected in sufficient quantities on a daily basis to provide sufficient ORAC. They support the kidney function. They also help maintaining a good health, dental health. They also help feeding our reproductive functions, both for males and females. They also improve the nervous systems, which is so important for our cognitive and our brain health. And most of them, like carotenoids, they have anti-aging effects. They help the DNA production in a way that our chromosomes, where they are reproduced, they are reproduced faithfully. That means the telomeres, which are the final ends of the chromosomes, they don't get shortened as we get older. They keep reproducing efficiently because they stimulate the cell's reproduction much faster. They provide the immune system gets strengthened dramatically. The liver, which is the most important organ in our body, gets detoxed all the time. Obesity gets reduced. And obviously prevention against digestive disorders. 80% of people that come to my practice, they show digestive problems to start with. And this is because of the wrong diets that they have on a daily basis. Very important to maintain a healthy vision. And the respiratory system is also benefited when you got high amount of ORAC.
oraku. And not to mention the quality of sleep. We need 7 to 8 hours of sleep every day. So these antioxidants will do the job. Në mënyrë që antioksidantët të punojnë sa më mirë. Nëse fillojmë që sot dhe përdorim një listë këtyre antioksidantëve duke patur parasysh përfitimet që ne kemi, kur ndjejmë ato benefitet e antioksidantëve? Duhet një kohë e gjatë përderisa ne nuk e kemi përdorur fare për shembull deri më tani. If we got patients that come to our practice, they follow our advice of using antioxidants and clinical nutrition, and they notice a huge difference after 1 week. We've had people that have come back and they told us, I'm feeling completely different. This is a totally different life. And also they decided to supplement with minerals, because obviously clinical nutrition and also the antioxidants will never provide the minerals and vitamins and amino acids that our body needs. So providing these antioxidants, the clinical nutrition, and the cellular nutrition that comes from supplementation, reporting huge benefits, and we'll be able to bring some of these people to the next show next month. But smoothies are something that's... Kjo është pika tjone e fundit për të folur rreth smoothie-ve, sepse kemi përgatitur me këshillat e Toni Turit 3 receta smoothie. Mund t'i shënoni, jemi pak në një hapësirë në të cilën t'u japim disa receta gatimi, po të smoothie këta herë, sepse ato vërtet janë shumë të rëndësishme, apo jo, Toni, dhe pse janë të rëndësishme, e themi tani, për çfarë rëndësie ka dhe kombinimi smoothie-ve të ndryshme, pra I frutave apo I perimeve, për të përfituar atë lëngun e trashë që quhet smooth. Yeah, basically smoothies they provide natural weight loss. Ose I perimeve ofron një humbje natyrale të dhjamrave. They also help us increasing the consumption of fruits and vegetables, because quite often Kjo na ndihmon që të konsumojmë më shumë fruta dhe having to chop and do salads and finding the right combinations. Për të gjetur kombinimet e duhura, smoothie pra ose lëngjet janë më të punojnë më shpejt. Of preparation. Easy to digest, and the nutrients get absorbed much easier because they're liquid. Pra ushqimet absorbohen më lehtë sepse janë lëng. It cleans the skins due to the water, the fiber, the vitamin, the minerals that they have. Dhe vitamina që ato kanë. It also increases the fiber intake, which is one of the main problems we have with the digestive tract. Rrisin gjithashtu shëndetin e mirë tek sistemi jon. And obviously it improves the mental clarity and the focus. And the smoothies help us also increase the energy, because we have natural carbs. We don't have refined carbs. These carbs are designed to give us a lot of stamina and energy to our cells. Also, obviously they got very healing capacity because they're full of antioxidants and phytonutrients that we discussed earlier. Që I diskutuam më herët. And obviously they reduce cravings for junk food. Dhe gjithashtu na heqin dëshirën për të marrë ushqime chocolate bars, that snack or that salami, all of that. So once you get that, so you're ushqimet e shpejta, domethënë ne nuk I konsumojmë ato sepse trupi jon craving for natural sweet tooth. Ka nevojë për ushqime natyrale. Because our chromosomes are made of sugar. Sepse kromozonat janë bërë me sheqer. And also alkalizing. It's the easiest way to alkalize the body. Most people that come to our practice, they are acid. And this is why we recommend smoothies. We got free recipes which are tremendous boost to our health. One of my favorite smoothies, what I'm going to talk to you about today, is a smoothie that includes kale, spinach, and pumpkin seeds. Dhe gjithashtu është farat e kungullit. Mendova se do thonit smoothie e kuq, lëngun e jetës, karot panxare dhe moll. Pse ky I pari është mirë rëndësishëm? Pra, e kemi përgatitur si tip recete, faktikisht smoothie e jeshil. Është I preferuar. Është dhe çështje shijesh. Pra, smoothie jeshil ka një filxhan kale, është një bimb, siç e shihni edhe në figurë, një filxhan me spinaq, gjysmë filxhani fara kungulli, gjysmë filxhani akull dhe vaj kokosi për të shtuar aty. Yeah, this smoothie has kale, which is one of the superfood that has the highest nutritional density.
të lartë ushqyerja. Kale has got all the essential amino acids aminoacide and they're much easier to digest than the proteins in animals. Për të tretur. So I encourage people to consume as much kale as possible. Then we got spinach, which are packed with vitamin A, C, E, K, and obviously it's got very important minerals like magnesium, which you need for your muscles contraction, potassium for your electrolytes in your body, copper. Mund të zëvendësojnë smoothie një vakë të lehtë për shembull të gjatë ditës? It can replace a meal if someone follows clinical nutrition. It could be used in the morning, for instance, for breakfast. Or probably dinner, I would say dinner is even better. 4 hours before sleeping. 4 orë para gjumit. Është rëndësishme shumë kjo pjesë. Mirë, ne nuk kemi më kohë për ta vazhduar shpjegimin e përfitimeve që kemi nga smoothie e tjerë. Besoj se do të kemi edhe një tjetër puntat, një tjetër herë për të folur sërish për smoothie, ndoshta edhe ti gatuajmë të sjellim, të përgatisim të sjellim në bitruezën ton, duke sjellë dhe një dëshmi të një personi i cili është konsultuar me Toni Turin duke marrë suplemente dhe duke ndjekur këtë plan programi të jetës së tij të përditshme, duke ndryshuar tërësisht jetën e tij. Edhe një herë do doja të përmendja numrin në ekran, ta shfaqnim sepse kjo ofertë e paraqitjes së kësaj makine, testit makinës është falas, kështu që telefononi, merreni edhe një herë numrin për të bërë dhe ju analizat përmes kësaj makine të teknologjisë më të fundit.